Shqipëria që tani ka hedhur hapat e parë drejt fitores. Pas 8 vitesh mungese totale të një debati serioz mbi problemet që shqetësojnë vendin tonë dhe shoqërinë tonë, pas 8 vitesh të mbushura me premtime të pambajtura. Unë jam sot përpara jush për të sjellë programin më detajuar, më realist, më të zbatueshëm që kemi patur ndonjëherë, programin që do të ndryshojë jetën për çdo shqiptar. Më duhet ju them se saktësisht ashtu siç e parashikonim, sapo ne nisëm prezantimin e programit ton, Rama rinisi avazin e premtimeve boshe dhe pas një bazë. Por shqiptarët nuk mashtrohen më. Problemi kryeministit Nikje nuk janë idet, por fakti se ai e ka dëshmuar tashmë, se nuk i bëri dot realitet ato për 8 vite me radhë. Ai abuzoi me besimin e shqiptarëve dhe dikush që s'mban qoftë një premtim të vetëm, e humb të drejtën për të vazhduar me të tjera mashtrime. Një plan serios kërkon një përqasje serioze. Nda kemi punuar me muaj të tërë për secilin prej planeve tona. Kemi punuar vonë me ne të tëre, teksa Rama bënte qyfyre dhe propagandë me këpucë të grisura apo me projekte që mbeten vetëm letër. Plani ynë është i zbatueshëm që në nisjet mandatit tonë, sepse qëllimi i parë i tij është që Shqipëria të begatojë. Interesi ynë, i gjithë ne, është që Shqipëria të zhvillohet.